U pyetja që e la pa tekstet e Romën, i cili është orator i jashtëzakonshëm, do me pranu, është pyetja thjesht e Gridës, pse nuk janë persona të tjerë përmendur, por është vetëm emri në akt akuzë, sepse për Kosovë thotë e ka takuar një politikan pa emër. Domethënë, aty u ngatru Roma, ishte një pikë dobët e tij i cili nuk e priti këtë pyetje, sepse aty është edhe esenca e problemit. Domethënë, pse s'është i hetuar ose pse s'ka akt akuzë, pse Edi Rama nuk është i përfshirë në akt akuzë si i pandehur? Sepse amerikan po e hetojnë interesin publik të Amerikës, nuk po e hetojnë interesin publik të Shqipërisë. Sepse zoti McGonigal dyshohet sepse e ka shkel ligjin amerikan si shtetas amerikan. Edi Rama nuk është shtetas amerikan. Janë vetëm raste të rralla të mafiozëve edhe të shitësve të drogës në Meksikës ku Amerika edhe e deporton e merr me veti atje. Edi Rama edhe matutje. Jo, këto janë fakte në fakt. Këto janë fakte. Sepse El Chapo as dyshime s'ka. Dëgjom. El Chapo. Edi Rama dhe Matuti nuk e kanë nivelin e El Chapo. Dyshime nuk thuhen. Po ka dyshime. Po nuk ka pra dyshime. Se përmendet emri Edi Ramës aty. Po nuk ka dyshime. Mund të tregu. Akuza është e bindur që McGonigal nuk ka deklaruar takimet që i kishte detyrim sipas listës amerikane deklarante. Mund të më bën zhurmë. Akuza ka deklaruar. Po bën zhurmë, dhe ka së. Po bën zhurmë, po bën zhurmë. Unë akuzoj se ky njerëz ka bërë deklarata të rreme. Domethënë, vetëm po don me mirë debatin, sepse nuk po don për zhurmë. Korrekt me fakte. Po jo me opinione personale. Se nuk përmendet dhe emri politikonit Kosovës që e ka takuar zoti McGonigal. Pse s'është aty? Po çfarë lidhje ka? Po ka lidhje, sepse komplet lidhja është këtu. Po flasim për politikanin e Kosovës. Sepse FBI ka shkuar dashnorë zotit McGonigal në fotografitë e Diromës e një nikë person. Në Shqipëri ndoshta flitet edhe për politikanin e Kosovës. Sepse FBI ka shkuar në derë të dashnorës së zotit McGonigal me fotografitë e Diromës, jo me fotografitë Berat Buzholës, as me fotografitë Hashim Thaçit, edhe ka pyet a një nikë njerëz. Sepse është Edi Rama në vorbullën, është personi kyç. Hiç Edi Ramën për ekuacionit nuk ka kuptim as pak akt akuza. Sepse Edi Rama dhe persona që janë aty ka bërë fakte atje, ka dërgu fakte atje, edhe janë vuë persona, dhe më thonë, është vuë në levizje mekanizmi e hetësis amerikane me informacionet marrë nga zyra kryministrit. Pra, Edi Rama e humbë kuptimin ose e shtonë kuptimin e kësoj. Intervista Edi Ramës, sot, ishte implikuse. Qëfar fakte shka quar Edi Rama atje? Se kërkisti dhe thojni. Faktet për lëbistin, njëni 20. Qëfar fakte shpra? Po t'ja për akta akuza në dëgjëm. Po qëfar fakte shpra? Po që të tregoj? Që të tregoj? Se më thoni mua ledzoj t'ja për mëndon që komplet e timet. U me jo ledzoj si që atë shruar. Atë në me prit pak edhe gjykimin, fillimin e gjykimit. Faktet sepse nga zyra kriministrit, faktet janë sepse nga zyra kriministrit, është vune levizje FBI për me hetu një lëgjës e cilë është teta së Shqipëris. Kjo është faktet kyç që implikon zyrën e kriministrit Shqipëris në rastin me Gonigon. Nëse ju po mendoni që Edi Rama... Dhe si ka quar Edi Rama këto fakte si pas akta Edi Rama e mori avokatin e me Gonigon, tha, ata tha kanë borgje me njëri tjetërin, tha shkru në këta akuzë, nuk shkru në këta akuzë që kanë borgje me njëri tjetërin. Është qesharak për Edi Ramës, e vërtet. Sepse në akt akuzë nuk shkruan se kanë borxhe me njëri tjetrin. Jo, është qesharak. Nuk shkruhet, është mbroj, ai thotë kemi borxhe, jo akt akuzë. Në pikën 27 në akt akuzë. Çfarë thotë? Flitet që një nga shkeljet për të cilat drejtësia amerikane e çon në gjykim zotin McGonigal, thuhet që ka një borxh midis personit ta dhe zotit McGonigal. Është e vërtetë. Që do të kthehet. Ja, ne ja pika 27. Lexojeni 27. Lexojeni 27. Kjo është një nga ato problematika që kanë shkelur të drejtën amerikane, sepse duhet deklaruar kjo. A mund ta citosh? Pika 27. Po. Në vjeshtën e 2017-s, personi A në rezidencën në New Jersey etj. Mori një, domethënë personi A në rezidencën në New Jersey, ka dhënë një shumë të akuzuarit me McGonigal, i cili ka thënë që këto para do t'i kthehen ati back. Do t'i kthehen brapsht, dhe the money would be paid back. Pra, kjo është një borxh.